Kryetari Autoritetit të dosjeve ka kërkuar më shumë kohë për të verifikuar të gjithë deputetët që kanë qënë bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Shkak është numri i lartë i tyre. Neve kemi bërë 3 muaj afat, është në proces. Është procesi e hetimit administrativ. Hetimi i parë ka një afat 3 mujor, nëse do duhet hetim në një periudhë tjetër, do ta shtym. Një pjesë e parlamentarëve kanë mandate dhe para vitit 1997 dhe kanë marrë vërtetim se janë të pastër nga Komisioni Mezini-Bezhani. Por ajo dimi se Ilir Metaj ka qenë pjesë e sigurimit, bëri që të gjithë emrat të kalojnë edhe një herë në filtr. Tashmë, një dosje plot është bërë gati, por konsiderohet sekret. Është një zyrtar i lartë një politikan i cili është pastruar në gjykatë kasacioni, po ne e gjejmë në dokumentacion. Çdo deputet mund të bëjë aplikim dhe të njihet me dosjet e Komisionit Bezhani dhe Mezini. Janë të klasifikuara sot, por juve me certifikat sigurie mund të vini. Por Genta Sula kërkon që të deklasifikohen dokumentat e dy komisioneve për të vijuar hetimet. Është një zyrtar i lartë një politikan i cili është pastruar në gjykatë kasacioni, po ne e gjejmë në dokumentacion. Ajo që neve bëjmë ndërkohë është që administrohet edhe vendimi i gjykatës kasacioni, po dosja mbetet aty. Nga opozita u kërkua që çdo emër të kalojë mbi dokumenta konkrete për të mos u bërë gjuetish trikash. Konkluzioni ligjor që prej aty ka dalë e keqa duhet arrihet nëpërmjet një procesi ilustracioni. Pra, në edhe konstatimi po është filani përgjegjës, por nuk zbatojmë dot sanksion mbi të.